Të dashur të rishiku së televizionit të shqiptarve të Amerikës për shëndetje, fellojmë këtu me monton informative. Putini po kërkon një mënyrë për shpotuar fytyrë. Edhe luftrat më të këshia duhet të marim fund. Do njerë si në vitin 1925. Rezultati i vetëm është një luft për jetë avteke. Me gjitha të në shumicën e rastave, luftrat përfundojnë me një marveshe që nuk lumë të ronë, asë kënd, plotësisht, por të pak të njepë fundë gjekterdhjës. Shpesh, edhe pas konflikteve më të këshia, të dyja palët të rifitojnë nga dalë mardhënit e tyret vjetra më pak karmisore. Me pak fat, ne mund të shikojmë fillimin e ati procesi midis Ukrajines dhe Rusis. Sëmrimi, kërësisht nga pala Ukrajines e do të zgjash për dekada, por të dyja palët duhet dhe ka nevoj për pace. Ukrajina, sepse qytetet e saj janë dëmtuar rënd dhe Rusia, sepse si pas presidentit Ukrajinës, ajo tashmë ka sakrifikuar më shumë njerës dhe materiale se sa ishte rasti në dy konflikte të përgjakshme në Qeqeni, me gjithse është e pa mundur të verifikohet. Por, askush nuk mund të nënshkruaj vullnetarish një marveshje pacje që mund të qonte në rëzimin e saj. Presidenti Rus Vladimir Putin të një pokërkon një mënyrë për shpëtuar faqen e ti. Presidenti Ukrajinës, Volodymyr Zelenski, ka të reguar të ashma aftësi diplomatiket lakmushme dhe është qërtsisht e gachëm të thot dhe të bëjt gjithë shka të panushme për vetën dhe qytetarët e Ukrajinës për të hegjë Rusin nga qafa e Ukrajinës. Për të një sënim është më i rëndësishme të siguroj që Ukrajina të dal nga kjo përvojet të mërshme si një vënd i pashkuar dhe i pavarur jo si një provinsë ruse në cilën Putini mendonte se do t'ishe në gjëndje të shëndronëte. Për Putinin në gjëndja më e rënsishme, tani është të jetë në gjëndje të shpalë fitorën. pavarësisht se të gjithë në administratën e ti do t'a din qartë se Rusia u godit në hundë në këtë pushtim të panevojshëm. Pavarësisht rreth 20% e rusëve që janë të vetëdijshëm për atë që ka ndodhur realisht në botë, do ta dinë se Putini ka investuar gjithçka në një fantazi që është piku vet dhe humbi po vetë. Lufta do tjetë për të mbështetur pjesën tjetër popullsisë që duket se beson pa diskutim atë që dëgjon në televizionin shtetror rus dhe ku shohin diçka si guximi i jashtëzakonshëm i redaktores Marina Osianikovna në të njëjtin televizion me një poster në dorë thotë se gjithçka që dëgjojnë është propagandë. Pra, si do dalë Putini nga kjo luftë katastrofike që do ta çonte reputacionin e tij në pjesën më të madhe të Rusisë së pari, do të ketë një premtim, ndoshta edhe më të sankcionuar në kushtetutën e Ukrajinës, se Ukrajina nuk ka nërmën të ndarsohet në NATO në të ardhmen e parashikushme. Presidenti Zeleneski u ka përgatitur tash më të renin për këtë duke i kërkuar NATO-s, diçka që alianca nuk mund të pranoj, një zonë ndalim fluturimin bë Ukrajinë edhe më pas duke kritikuar NATO-n për zhgënjimin e saj. Në fund, ai mendoi nëse ia vlente antarësimin në NATO, nëse aleanca sillet kështu. Nuk ka pozicion politik më të mirë se kaq. Fajsohet NATO-ja me cilën aleanca mund ta trajtojë lehtësisht dhe Ukraina ka lirinë të sillet si doje. Po kjo pjesë është e thjeshtë do të jetë shumë e vështirë të zgjidhet problemi i ambicies së Zelenskit dhe të Ukrainës për të bashkuar me Bashkimin Evropian. Rusia e uren i den, po aqë sa edhe për Naton, por problemi nuk është i pas gjithë Gjeja më e vështirë për Ukrajinë do tjetë të toleroj vjelnjën ruset teritorit të saj, e cila shkel plotësisht marveshën dërkomtarit në shkruar nga Rusia e cilë mori për për të mbron të kufit e Ukrajinës. Humbja e krimesë në vitin 2014. Është diçka me të cilën Ukraina nuk mund dhe të turohet, pajtohet në një farë mënyrë dhe Rusia padyshim dëshiron të mbaj ato pjesë të Ukrainës lindore që janë gjithsesi në kontrollin rus dhe mund të dëshironte më shumë. Në vitin 1939 Stalini pushtoi Finlandën, e cila dikur kishte qenë pjesë e pranërisë ruse. A i ishte i sigur se trupat e ti do t'ishin në gjende të përtrojnë në vënd pas një problem, ashtu si shmendon Putini për trupat e ti në Ukrajin në vitin 2022. Por generalet e Stalin nga frika për një jetë të zhveshur e siguruan atës se kishte të drejtë, sigurisht që nuk kishtet. Lufta e dimrit u zvarrit në vitin 1920, ushtria sovjetike po shtrua dhe Finlanda ndje ukrenarin komtare të justifikohi pas i rezistoj me sukses superfuqis. Ajo ka humbur disa teritore sepse autokratë si Stalini dhe Putini duhet të dalin nga skenar të tjil me një gardë fitimtare. Por Finlanda ka ruetur gjenë më të nësishme dhe ndoshta më të patuishme, pa e sajtë të plotë, si një kombi i lirën me fatin e vetë, në duart e veda si që në gjërat sot Ukrajina e cila ka zbrapsur ka që shumë sul me ruse dhe i ka bërë forcat e Putinit të duken të dobtat pa dobishme duhet të jetë në gjëndje të mbëj të njëtin e të mbaj të njëtin gjatë sepse ushtëria e Putinit nuk ka rin të pushtoj Kjevin dhe pjesë të mdhatë të teritorit Ukrajinas Ukrajina do të mbi si një shtetje pavarur ashtu si shbori Finlanda në vitin 1920 humbja e krimes dhe teritorit në lindje do tjetë e hidhur për Ukrajina në palishme dhe mbi gjitha e pa drejt. Por Putini do duhet të filloj të apërdor atë më shumë se rëzisht se sa dëshiron të fitoj se ka qënë deri në rastin e tanishëm. Situata në javën e tre të, të luftës është të tilë që askush nuk mund të dyshoj se kush do tjetë fitusi vërtet i kësaj lufte dashur të leshikues të televizionit të shqiptarve të Amerikës, ne këtu i thamë fund me emosion informative. Do të akomi në emisionet të tjera.